Qeveria ka miratuar bonusin për pensionistët për këtë fund vit. Fondi 100 milion euro sipas ministrit të ekonomisë Blendi Gonxha fillon shpërndarje në javën e 2 të dhjetorit, nga ku përfitojnë mbi 500.000 pensionist 150 euro, ndërsa 200.000 të tjerë 100 euro. 511.173 pensionist me pension deri në 20.000 lek do të marrin të fund vit bonusin 150 euro ose 15.000 lek dhe 213.760 pensionist që janë me pensione mbi 20.000 lek përfitojnë bonusin 100 euro ose 10.000 lek. Theksoj se gjithë ata 65.763 pensionist invalid, 44.561 pensione familjare, gra e bura të ve, fëmijë e tim. Pavarësisht se sa pension do të marrin, do të kenë bonusin e plot prej 15.000 lek. Pagesa do të nisin nga java e 2 të dhjetorit, me zbardhjen e aktit dhe me përgatitjen e gjithë procedurave nga ana e Institutit të Sigurimit Shoqëror, nisin pagesat për gjithë pensionistët në të njëjtën mënyrë si ka ndodhur gjithmonë pranë sporteleve të ISSH-s. Gonxha tha se ky bonus është njëjtë si një rritje vjetore pensioni, ndërsa ju shmang pyetje se pse lapostin politik të drejtuesit të Partisë Socialiste në Tibër për të zhvendosur në kombinat në Tiranë. Nga ana tjetër, ministri i Financave Petrit Mala i tha se bonusi i dytë për pensionistët në pranverën e vitit të ardhshëm nuk është përcaktuar ende. Ai njoftoi se qeveria vendosi të rimbursojë me një fond 501 milion lek profesionistët e lirë, të cilët parapaguan tatimin e vendosur deri në momentin kur gjykata kushtetuese vendosi të arrëzojë ligjin e ri. Nga ky akt normativ përfitojnë rreth 6450 tatim pagues, të cilët do të rimbursohen me një fond total prej rreth 501 milion lekësh. Parashikojmë që procesi i rimbursimit të këtyre fondeve të përfundoj brenda datës 31 dhjetor 2024, natyrisht do të ngarkojmë drejtorinë e përgjithshme të tatimeve për mbarvajtjen e të gjithë procesit. Mbas një vlerësimi që do të bëjmë në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar, do të bëjmë një vlerësim nëse këto përjashtime do të vazhdojnë të qëndrojnë ose nëse do të duhet që të rishikohen. Ligji për profesionet e lira hyri në fuqi më 1 janar të vitit 2024, që parashikonte një tatim progresiv 15% deri në 23%, por 6 muaj më vonë, gjykata kushtetuese shfuqizoi tatimin 15% duke lënë në fuqi vetëm atë 23% për ata me të ardhurat mbi 14 milion lek.